tash paga i përshkoj ka deri në 1440 euro, mjeku i përgjithshëm 888 euro, laborant 612 euro, infermier mami e teknik. Pra, po them, ndoshta, sikur kjo paga deputetit, që po mbjen në sy që ka pak euro diçka më ulët se sa e kryeministrit, sikur të ishte paga mjekut, ndoshta do të ishte më mirë koeficienti i deputetit. Për ministër, po pajtona me lavdimin që kanë me vërtet tepër administrim, kanë shumë telashe dhe pagat i meritojnë. Nëse vetëm punën e kryejnë ashtu për çka dhe janë thirur. Po, vetëm i kisha ndryshu këto mjekun specialist me pagën e deputetit. Do dhe të mjeku me pas pagën më të madhe se deputetit. Mjeku specialist e kjo pjesë. Okay? Shkojmë me vlerësimin natyrisht për qeverinë shumë dikasteret të inkorporuara në hartimin e këti ligji për paga që do të shohim se kur do të marrë dritën e gjelbër dhe implementimin. Hamidi? Vënesa që ka ndodhë, probleme që i kanë shkaktu këto vënesa nuk mundem më shumë se njësh. Njësh nga Hamidi për shkakt të vënesave. Pozhari? Tu e marrë parasysh se çka ka premtu kja qeveria, dhe s'ka premtu as njëherë rritje të pagave, po gjithmonë ka thënë se në kuadrët të pagave do të shtohen koeficientet që nën, kuptonin direkt atë. Vonesat mbi ahekin 2 pikë, 8. 8 nga pozhari për qeverinë, sa i përket ligjit të pagave që pra përshkon me gjas drejt fundit miratimit e implementimit. Shkojmë tani në kuvend deputetët u panë se janë këtu nga pushimi energjik edhe pse s'ken të gjithë qytetërisht edhe pse dita e parë e kuvendit. Pra jo shkollës natyrisht fokusit e gjua e opozitës dhe deklarimi i kurtit aty opozita në base ishte pej seansave kur përdori lej-lej shmëri të fjallëve për të sulmuar, themin kështu në thojza, kurtin, kopshtar, arrogant, frikacak, qa si than. Pra, fokusit e kopozita, pastaj, kurti i përmbleu dhe gjitha dhe një farë mënyre thase nuk është problemi tek dialogu, por me shantazh dhe kërcënim nuk shkohet për para, ndërsa ja u tha dhe opozitës se komplet opozita po e mbështet grevën dhe po shihet se çështja është diku tjetër. Po. Parlamenti ka filluar të ngjajë në një Big Brother të madh, ku na veshin aty pa karakterët se si përplasen ato njëra me tjetrën. Këtë them se po ta dhe rastin të shoh seancën nga safërmi me pensionistët dhe më tepër ngjanën e fëmijë të llastuar, se sa që brengoseshin për temat shumë serioze të cilat i presin përpara. Nisi me ato thumbimet e zotit Hekuran Muratin ndaj Memli Krasniqit për Bitcoin, edhe ky tjetri që ju kthye pas, dhe sigurisht që kur të provokon situatë, edhe do të kesh një sjellje të tillë. Më pas, më shumë se sa për qytetarët, aty u fol për dështimet e njerëz, po edhe për të tjetrës, që më pas kulmuan me se cili është më trim, se cili është në frikacak, a është më trim njëri apo tjetëri, hiç nuk shumë peshë në mirëqenjën e qytetarëve. Unat që e posh në kuvendin e Kosovës të shumë për të dëshiruar. Nuk ishte seriozitet për të trajtuar temat rëndësishme në regull, punohet për projekt ligje, me pas ato aprovohen shkojnë tutje ose jo janë të parapara në bugjet, një ngritje dorës është ose kundërshtim është pjesë e procesit. Prandaj më ron syja ajo paga e lartë që e përmenda pak më herët, po definitivisht as pozita as opozita nuk ishin në nivel detyrës. Hamidi